Një grua e moshuar mbeti e vdekur mëngjesin e të mërkurës në rrugën e Elbasanit pranë ambasadës amerikane pas një aksidenti automobilistik. 72 vjeçaria Gor Gjermeni mbeti e vdekur pasi u përplas nga një kamion tip trailer. Ajo ishte duke kaluar nga një rikrah i rrugës në tjetrin pranë vijave të bardha kur u përplas nga kamioni. Fillimisht ajo u godit nga koka e trailerit dhe më pas përfundoi në rrota. Policia rrugore arrestoi në vendin e ngjarjes drejtuesin e mjetit, shtetasin Gentian Bona, ndërsa nisi hetimet për zbardhjen e ngjarjes. Dëshmitar në vendin e aksidentit than se shoferi ishte sinjalizuar më parë nga kalimtarët për rrezikun, por pa mundur të shmang përplasjen fatale. Dal tek dera dhe shikoi një person që i thot shoferit: "E shtype." "Ça shtypa?" Dhe direkt shoferi del nga makina, del ba për balë murit të ambasadës dhe ullet vedi durët në kokë. Shoferi asë i gjërë, vedi murit të durët kokës. "Qa shtypa?" tha, "Qa shtypa?" Shoferi unë dalua aty, erdhe forcat e komisarit në mundi nuk e ti ku shëmbullon zonën këtu dhe vazhdoj procedura pësaj. Burimet e policisë tonë se paraprakisht mendohet se mjeti nuk ka qenë me shpejtësi. Ai ishte duke lëvizur nga rruga Dervish Hima në drejtim të Saukut. Është dashur më pas në rrye forcave zjarë fikse për të nxjerrë trupin e viktimës nga rrotat e kamionit. Gruaja qëndroi për rreth një orë pa u lëvizur nga vendi i ngjarjes për shkak të veprimeve hetimore të ekspertëve. Edhe pse mjeti ishte i tonazhit të rënd, burimet e policisë thanë se kamioni ka qenë me autorizim lëvizje në këtë segment rrugor, ndërsa punonte për një kompani që është duke kryer riparimin e piramidës.